Kryeministri Edi Rama vijon me reagimet për protestat. Në një postim në rrjetet e tij sociale, renditi arritjet e qeverisë që ai drejton, duke ironizuar kërkesën e qytetarëve për dorëheqjen e tij. Dorëhiqu për transformimet e zonave urbane dhe rurale, dorëhiqu për aeroporte, dorëhiqu për turizmin që shënon shifra rekord, dorëhiqu për negociatat që u hapën, dorëhiqu për konferencën e 8 ndërqeveritare, dorëhiqu për kthimin në shinat e ekonomisë, dorëhiqu që sot keni rritur pagat në thuajse të gjithë sektorët e ekonomisë. Dorëhiqu sepse sot protestohet paqësisht dhe në dritaren tënde nuk ka snajper. Dorëhiqu për transformimet në arsim, shëndetësi, infrastrukturë dhe jo vetëm. Mesazhin e tij Rama e shoqëron me një foto, ku i kërkohet dorëheqja, por shton vitin 2030. Kjo kur qeveria ka premtuar se Shqipëria do të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Realiteti është bezdisës për ata që jetojnë me nostalgjinë e krizës së përhershme. Dorëhiqu sepse e ktheve Shqipërinë në një vend që sot respektohet ndërkombëtarisht. Ose mendoje kështu, dorëhiqu në 2030-ën. Nuk do na duhesh atëherë, por do të kujtojmë me siguri. Qytetarë dhe aktivistë prej 26 ditësh protestojnë në bulevardin Dëshmorë të Kombit përpara kryeministrisë, ku përveç largimit të kryeministrit Edi Rama, kërkojnë anulimin e projektit të Zvërnecit dhe transparencë nga qeveria.